Shërbimet sekrete dhe policia e shtetit po monitorojnë rrepësisht kufirin për të shmangur infiltrimin e elementëve terroristë bashkë me emigrantët sirian që ndodhen në kufirin grek. Arben Çuku, antar i Komisionit Sigurisë Kombëtare, konfirmon se nga të dhënat e marra prej këtyre institucioneve, deri më tani situata është nën kontroll. Për sa i përket rrezikut të infiltrimit të këtyre militantëve të çmendur të ISIS-it, unë mendoj që strukturat tona të policisë, të shërbimit informativ shtetëror, i kanë gjitha kapacitetet për të mbajtur nën kontroll dhe për të realizuar atë procesin e verifikimit të ndonjë që edhe mund të jetë infiltruar. Afrimi kampeve të emigrantëve kaq pranë kufirit shqiptar mbetet një çështje e brendshme e Greqisë, sipas deputetit socialist, që nga ana tjetër thotë se shteti shqiptar ka një plan rezerv në rast se sirianët ka përcen kufirin. Në Shqipëri deri tash nuk kemi pas rast të ardhjes së refugjatëve, ata vërtet janë afruar në kampe afër kufive tanë, por kjo është çështje e vetë shtetit grek, se si i shpërndan kampet e veta. Vetëm policia e shtetit dhe Ministria e Brendshme nuk mund ta zgjidhë dot këtë. Unë besoj që janë përgatitur planet e kontingjencës për këtë çështje, duke u futur në mes edhe forcat armatosura dhe organizata të tjera në qoftë se if. Nën monitorim të rrept janë gjithashtu dhe shqiptarët e kthyer nga konfliktet armatosura në Siri dhe Irak. Për sa i përket atyre pak njerëzve që janë larguar nga Shqipëria për të vajtur në Siri, unë besoj që policia e shtetit, drejtoria antiterror dhe shërbimi informativ shtetëror i kanë gjendjen plotësisht në kontroll. Sipas të dhënave janë rreth 80 shqiptarët që kanë marrë pjesë në xhihad në Siri dhe Irak. 40 janë kthyer, ndërsa pjesa tjetër ose kanë vdekur ose vjen luftën në këto shtete.